Do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë të Skype për të folur lidhur me rastin e fundit atë të shantazhimit të miturve me Borjan Adine, psikologe pranë CRCA-së. Zonja Adine, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio në RTS 24. Përshëndetje dhe mirë si ju gjej. Faleminderit për ftesën. Zonja Adine, policia e Tiranës raportoi sot një tjetër rast atë të shantazhimit të miturve për qëllime përfitimi. Së pari, si e shikoni këtë rast? Në fakt, do të thënë që ky është një ndër ato raste për fat të keq do thoja pak të pritshme, sepse edhe nëse flasim mbi raportimet që janë bërë prapë platformës së sigurt.al për rëndësinë e sigurisë së internetit, duhet të thënë që kemi pasur një bum rritjes së raportimeve që lidhen drejt për drejt me shantazhet apo presionet që bëhet zakonisht më së shumti vajzave në rrjetet sociale pikërisht për qëllime denigruese, ndoshta edhe përfitimin nga palët e tjera. Kështu që ky është një nga ato lajme të trishta duhet thënë, por që duhet pasur shumë në fokus angazhimi drejt për drejt i të gjithë sektorit të krimeve kibernetike, raportimet që duhen bërë në platformë, sikurse edhe vajzave të cilat duhet jenë shumë vigjilente, por e të bëjnë atë që duhet bërë që të raportojnë dhe të denoncojnë. Pra kemi një rritje të këtyre rasteve kohët e fundit, zonja Adine, si i trajtoni ju këto raste? Kemi një rritje fatkeqësisht, vërtet, është ndoshta për të parën herë kemi një rritje të kësaj për mase lidhur me presionet dhe shantazhet që bëhet për të pasur përfitime ekonomike, por edhe jo vetëm nga pala tjetër. Ajo çka neve bëjmë si platformë është së pari raportimi dhe referimi në rrjetet sociale globale përkatëse, kryesisht nga ato çka neve kemi vënë është Instagrami dhe TikToku që përmban masën më të madhe të raportimeve dhe të problematikave, në të cilat neve pas e analizojmë dhe shikojmë që janë përmbushur të gjitha kushtet, referojmë rastin dhe menjëherë bëhet mbyllja nga 24 deri në 72 orë. Në pjesën më të madhe të raportimeve kemi mbyllje brenda 24 orësh. Ajo që ka mund të them është që në të tilla raste vetëm raportimi për mbylljen e faqes nuk mjefton, sepse kemi të bëjmë me shantazhe, kemi të bëjmë me kërcënime, kemi të bëjmë me presione, kështu që ftoj të gjitha vajzat, të gjithë djemë, pa dyshim kush është viktim, të bëj edhe denoncimin në sektorin e hetimit kibernetik në polici, apo të shkojnë në rajonet më të afërta të policisë për të bëj denoncimin, dhe pa dyshim edhe raportimin për të mbyllur paqen. Si jemi në këtë pika, denoncojnë të miturit? Sigurisht, denoncimi në fakt është policia që merret, është sektori i krimeve kibernetike në të cilat unë nuk kam ndoshta një informacion të plot lidhur me statistikat apo lidhur me raste. Po, dhe në qendrën tuaj, sepse është një qendër ku të miturit kanë të drejtën për të denoncuar, keni patur ju denoncime të tilla? Pa tjetër, sepse në bashkëpunime edhe me linje kombëtare të këshillimit alo 116-111 ku bëhen telefonatat të menjëhershme, por edhe në përmjet chatit ton, në momentin që neve na referohet një rast i tillë, pa dyshim që iniciohemi që së pari duhet të jetë vetë personi për të bërë ankesën, sepse duhet të ketë edhe informacione më të tepërta, por edhe me të gjitha provat që duhet treguar dhe duhet patur në dispozicion, të cilat ne nuk kemi, por jemi në ndihmë paresore për të ardhur atyre në çdo moment dhe në çdo kohë. Për sa i përket mbylljes së profilit, padyshim që jemi në linjën e parë të ndihmës për ta thënë kështu në një farë mënyre, për të mbyllur menjëherë faqen në të cilët persona ndjehen të ofenduar, të denigruar, të kërcënuar në të gjitha mënyrat e tyre. Ndërkohë që ju keni një platformë, pra ashtu siç e thamë, platformë denoncimi dhe po flasim për këtë rast, po për raste të tjera tek abuzimi me të miturit, kemi patur denoncime dhe e rëndësishme është ajo që ju thash edhe në nisje të kësaj bisede, si trajtohen të miturit? Së pari, kujdesemi maksimalisht për miqënin e tyre psikoemocionale, sepse të miturit, por edhe të rriturit tashmë absolutisht, sepse është një problematikë shumë e gjerë, kanë një ndikim shumë të madh psikologjik në momentin që ju hapen raste, apo ju shantazhohen, apo ju hapen profile false me fotot e tyre dhe ju shfaqet vullizëm, gjurrëti, fyerje të gjitha me radhë.
Absolutisht, në momentin që kërkojnë ndihmë, janë të gjithë të pritur në zyrat tona për të marrë shërbimin apo nëpërmjet telefonatave. Së dyti, në varësi të problematikave dhe dinamikave gjithsesi, nëse persona dëshirojnë që të vijojnë situatën dhe të vijojnë angazhimin e tyre me ne, do të thotë që ne së bashku me personat angazhohemi për të bërë denoncimin tashmë në polici dhe në të krimet kibernetike. Më pas, angazhohemi në varësi të dinamikave familjare apo edhe personale për të patur edhe ofrimin e ndihmës juridike falas nëse është e nevojshme. Pra, kemi një diapazon të gjerë shërbimeve në të cilat angazhohemi drejt për drejt për të ardhur në ndihmë viktimës. Ajo që është më rëndësishme për ne absolutisht pika primare është që të kemi një mirëqenie më të mirë psikologjike të viktimës që në atë rast ka pësuar tronditje, por edhe mund të kalojë në një stres deri afër në depresion, siç na ka ndodhur me raste konkrete. Familja, çfarë qëndrimi duhet të mbajë në të tilla raste dhe sa i rëndësishëm është ai në mbarvajtjen e këtij të miturë? Familja është komponent kyç. Sepse nëse familja është me afërt me vajzën, me fëmijët, me të miturit që ka një problematikë dhe një çështje të tillë, duhet të jenë së pari të parët ata mbështetës. Nëse është familja mbështetëse, sigurisht që i mituri ka një shtys më tepër për ta kaluar më lehtë situatën e tyre dhe nuk ka një problematik apo një stres ekstra që do të jetë familja dhe ndoshta mos kuptueshmëria e familjes në të drejtim. Sepse familja është indikatore si për të rregulluar shumë mirë marrëdhënien familjare por edhe psikologjike të fëmijës, ashtu edhe për ta adoptuar në thonjza dhe pa dashur ndoshta edhe pa kuptuar, sepse do mendohet se mund të ketë diskutime, mund të ketë çështje të cilat mund jenë familjare, por jo në një aspekt pozitiv. E jam shumë, le të themi, e kujdesshme për të thënë se familja duhet jetë një mbështetje kryesore. Së dyti duhet jetë patjetër ndërgjegjësimi, ndërgjegjësimi i të miturit, ndërgjegjësimi i familjes mbi përdorimin e rrjeteve sociale dhe të kuptuarit se cilat janë vështirësitë që hasen në rrjetet sociale. Problematikat që hasen, si janë dinamikat në rrjetet sociale. Sigurisht që rrjetet sociale kanë ndryshuar shumë dhe po fillojnë dhe do vijojnë të jenë ndryshe me kalimin e kohës. Pra, kemi një bot tashmë virtuale shumë herë më të gjerë dhe shumë herë më të madhe dhe të panjohur. Kështu që është e rëndësishme që të ketë ndërgjegjësim absolut të paktën mbi të miturit, mbi përdorimin e rrjeteve sociale dhe padyshim për të mos patur kontakte me të panjohur nëpër rrjetet sociale, gjë e cila duket sikur është shtuar me kalimin e kohës dhe na çon deri në këto dinamika apo deri në këto shqetësime aktuale. Zonja Dina, unë të falenderoj shumë për gjithçka thatë në studion e RTS 24. Ju faleminderit.